Pandemia e koronavirusit të rriti nevojën e shërbimeve elektronike për qytetarët për të siguruar distancimin social, por edhe për të vijuar kryerjen e shumë shërbimeve të nevojshme administrative. Në qarkun e Gjirokastës, ku është ngritur qendra e shërbimeve Adisa, ofroi shërbimin ndaj qytetarëve 7 institucione të rëndësishme si tatimet, kadastra, institucionet e sigurimit shëndetësor, të licencimit të biznesit dhe të gjendjes civile. Artim Fino përgjegjësi që ndërsa Adisa thotë se sfidat gjatë pandemisë kanë qenë të mëdha, kryesisht në masat mbrojtëse ndaj qytetarëve, që shpesh krijojnë rrugë të gjata për shërbimet. Sfida gjatë pandemisë, siç dihet, kanë qenë shumë të mëdha, pasi të gjithë ata që si personeli edhe personat që hyrin për të marrë shërbim në Adisa Gjirokastër duhet të ishin të pajisur me maskë, njëkohësisht edhe duhet të disinfektonin edhe duart në momentin që kontaktonin me sportelistët. Dihet pasaj edhe radhët kanë qenë një çik të gjata, por Adisa e ka përballuar me sukses. Zoti Fino thotë se 95% e shërbimeve tani kryen online, por një pjesë e madhe e popullsisë, sidomos në moshë të madhe, u drejtojnë sportelëve të shërbimit për të marrë ndihmë, pasi nuk arrin të kryen nga kompjuterat në shtëpi. Reformën që ka marrë qeveria, 95% e shërbimeve bëhen online. Qytetarët përgjithsisht nuk i bëjnë dot vetë dhe paraqiten në Adisa Gjirokastër për t'i asistuar. Bazuar në të dhënat zyrtare gjatë vitit 2020, rreth 72.2% e popullsisë në Shqipëri nga moshat 16 deri në 74 vjeç e përdorin internetin. Të gjitha kategoritë për kontaktet elektronike nëpërmjet internetit me autoritetet publike apo me shërbime publike shënuan rritje, vlerësoi Instituti Shqiptar i Statistikave. Sipas vlerësimeve, rritja më e lartë është shënuar për marrjen e informacionit nga faqet ose aplikacionet e internetit me mbi 13% krahasuar me vitin 2019. Së fundi një program i Kombeve të Bashkuara ka mbështetur Ministrinë e Drejtësisë në Shqipëri në ofrimin e shërbimit juridik falas pranë qendrës Adisa për shtresat e varfra dhe personat me nevoja të veçanta. Claudia Veizi, juriste në këtë qendër, flet lidhur me këto shërbime. Ofrojmë ndihmë për personat që kanë të ardhurë e pasuritë pamjaftueshme. Gjithashtu edhe për kategoritë e veçanta, si viktimat të dhunës në familje apo personat të cilët përfitojnë nga statusi i të verbrit, skemat e mbrojtjes sociale, skemat për aftësinë e kufizuar, personat që janë të diskriminuar. Interesi është i gjithanshëm. Kemi patur individ të ndryshëm, të cilët kanë kërkuar si informacion, ashtu edhe ndihmës në plotësimin e formularëve për një avokat. Gjithashtu ofrojmë dhe përjashtim të tarifës shpenzime gjyqësore. Të dhënat zyrtare në Shqipëri flasin për rritjen vit pas viti të familjeve shqiptare që kanë lejuar shmëri në internet. Kjo kategori shkoi në 83.3% në vitin 2020 nga 82.2% që ishte në vitin 2019. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.